Ministri i jashtëm turk Ahmet Davutoğlu është shprehur se vendi i tij nuk do të kërkojë falje rreth një deklaratë të bërë nga kryeministri Tayyip Erdoğan. Para disa muajsh, Erdoğan ishte në Kosovë dhe u shpreh se Turqia është Kosovë dhe Kosova është Turqi. Sipas agjencisë serbe të lajmeve B92, Davutoğlu tha se nuk do të kërkohet falje, pasi deklarata nuk përmban asnjë ofendim, por vetëm ndjenja pozitive. Gjatë një interviste, ai theksoi gjithashtu se lidhjet midis Turqisë dhe Serbisë janë shtylla kurrizore e qëndrueshmërisë në Ballkan. B92 raporton se kjo intervist ishte planifikuar si një iniciative Ankaras për të qartësuar deklaratën e Erdoğanit të bërë në Prizren që soli shumë polemika, sidomos nga ana e Serbisë. Davutoğlu u shpreh se deklarata e kryeministrit kundrejt Kosovës nuk ishte politike, është një përcaktim kulturor. Kur thua në turqisht që Kosova është vendi i dikujt tjetër, është një tregues i lidhjeve të ngushta, u shpreh Davutoğlu. Sinqerisht shpresoj që kjo të mjaftoj për të treguar qëllimet tona të mira drejt qeverisë serbe dhe popullit serb. Një fjali e vogël nuk duhet nxjerr jashtë kontekstit të gjithë fjalimit, u shpreh ai. Ministri i jashtëm turk shtoi se territoret e Serbisë, Kosovës apo Bosnjës nuk janë pjesë e Turqisë dhe që Ankaraja nuk ka bërë deklarata të tilla. Nëse presidenti Nikolić do të vinte në Stamboll dhe do të thonte se është qyteti i tij, ne do të duartrokisnim dhe as do të mendonim për ndonjë qëllim ekspansionist kundrejt Turqisë, u shpreh ministri i jashtëm turk.